Our verb for today is the verb përgjigjem, which means to answer. Last time we learned the verb pyes, to ask, and now to answer, përgjigjem. We'll conjugate it in the present and future tense as always, along with some examples. In the present tense, I answer, unë përgjigjem, I answer, ti përgjigjesh, you answer, ai or ajo përgjigjet, he or she answers. Ne përgjigjemi, we answer, ju përgjigjeni, you answer, ata or ato përgjigjen, they answer. For example, unë I përgjigjem pyetjes së mësuesit. I answer the teacher's question. Unë I përgjigjem pyetjes së mësuesit. Ti përgjigjesh me edukat. You reply politely. Ti përgjigjesh me edukat. Ata përgjigjen me zë të lartë. They answer loudly. Ata përgjigjen me zë të lartë. In the future tense, I will answer. Unë do të përgjigjem. I will answer. Ti do të përgjigjesh. You will answer. Ai, ajo do të përgjigjet. He or she will answer. Ne do të përgjigjemi. We will answer. Ju do të përgjigjeni. You will answer. Ata, ato do të përgjigjen. They will answer. For example, unë do të përgjigjem në provim nesër. I will answer in the exam tomorrow. Unë do të përgjigjem në provim nesër. Ti do t'i përgjigjesh emailit sot. You will reply to the email today. Ti do t'i përgjigjesh emailit sot. Ne do të përgjigjemi në kohë për pyetjet. We will answer the questions on time. Ne do të përgjigjemi në kohë për pyetjet. A practice paragraph as always. Unë përgjigjem në disa pyetje të vështira. I answer some difficult questions. Edhe ti përgjigjesh me kujdes. You also answer carefully. Ai përgjigjet mirë në klas dhe ne përgjigjemi gjithmonë me sinqeritet. He answers well in class and we always answer honestly. Nesër do të përgjigjem në një intervistë dhe ti do të përgjigjesh në një test të ri. Tomorrow I will answer in an interview and you will answer in a new test. Ata do të përgjigjen me shumë besim në prezantim. They will answer with great confidence in the presentation. One more time, only in Albanian. Unë përgjigjem në disa pyetje të vështira. Edhe ti përgjigjesh me kujdes. Ai përgjigjet mirë në klas dhe ne përgjigjemi gjithmonë me sinqeritet. Nesër do të përgjigjem në një intervistë dhe ti do të përgjigjesh në një test të ri. Ata do të përgjigjen me shumë besim në prezantim. A vocabulary list from today's examples. Me edukat, politely. Me edukat. Me zë të lartë, loudly. Me zë të lartë. Provim, exam. Provim. Në kohë, on time. Në kohë. Pyetje të vështira, difficult questions. Pyetje të vështira. Sinqeritet, sincerity or honesty. Sinqeritet. And besim literally means faith, or it can be used for confidence. Besim. And there you have it, the verb përgjigjem in the present and future tense. Practice it in your day-to-day conversations in order to sound more fluent. And if you're serious about becoming fluent in Albanian, please send me an email at shqipify@gmail.com, which you can find in the description below. If you like this video, please hit the like button and subscribe for more daily videos to come. And I will see you in the next video.